Faleminderit që ishit me ne në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Koha televizive është e shkurtër dhe duhet ta balancojmë për të gjithë. Faleminderit që ndat opinionin. Faleminderit juve. Zili, a mundet diaspora të sjellë ndryshimin apo duke parë këto takime, sikurse ky i Selanikut apo të tjerat më parshme të frymëzohet për të shkuar në ovacionet e Ramës? Unë mendoj që diaspora mund të asilin ndryshimin dhe mundet që ta reformatoj, do më thënë, edhe gjithë klasën politike, po gjithmonë nëse ajo do të ketë vendin e që i takon në Shqipëri. Praktikisht e shikoj të pa mundur për momentin vendin e diasporës në Shqipëri për disa arsye. Së pari, sepse diaspora shumë e gjerë se sa 5 sala të mbushura këtu apo aty, domethënë nga një lider apo nga dikush tjetër. E para. Pra ata që pam ne sot nuk përfaqësojnë diasporën. Jo, sigurisht, ato janë domoshtin sallë e cila mbushet domethënë me 2500, domethënë, por Selaniku ka shumë më tepër emigrantë, të cilët kanë jetën e tyre si thash, domethënë, edhe as kanë ndërmend të kthehen ndonjëherë në Shqipëri, domethënë. Në Athinë po ashtu në gjithë Greqinë janë me qindra dhe me mijëra shqiptarë që sot jetojnë, punojnë, janë taksapagues në Greqi, në Itali, në Angli, në Amerikë, në Gjermani, ku duash ti. Së dyti, diaspora ka nevojë që të shikojë dhe të dëgjojë edhe një muzikë tjetër përveç muzikës që vjen nga kryeministri. Ne themi kryeministri, por sot zoti Rama ishte aty në cilësinë e kryetarit të Partisë Socialiste, jo të kryeministrit të Shqipërisë. Duhet të kuptuar këtë gjë. Fakti që ishte në rolin e kryeministit të Partisë Socialiste. Kryeministri i Partisë Socialiste, dakord, por ai ishte si kryetari i Partisë Socialiste. Pra, ai ka shkuar atje për fushat si lideri i socialistëve. Ne kemi parë vetëm takime të veçuara deri më tani të disa udhëheqësve të Partisë Demokratike që kanë qenë në diaspor. Kemi parë më shumë din Belind Këlliçi në SBA apo dikë tjetër. Por zoti Këlliçi tha që kjo nuk është në patronazhin tim, sepse unë jam për Tiranën. Megjithatë, domethënë ato i shërbyen, le të themi, në një farë mënyrë një lloj kontakti me diasporën. Kemi parë zotin Lapaj, i vetmi ndër partitë e reja i cili ka bërë më herët se gjithë të tjerët takime me diasporën. Pra, diaspora gradualisht po dëgjon muzikë tjetër përveç së muzikës së, le të themi, të orkestruar nga zoti Rama deri në këtë moment. Kështu që sa më shumë, le të themi, zëra politik të shkojnë në diasporë, të komunikojnë me diasporën, aq më rol vendimtar pritet të ketë vota e diasporës në Shqipëri. Për te asaj që tha avokati që shqiptarët në fund ditës janë gjitha me celular në dorë dhe i ndjekin zhvillimet politike. Po, i ndjekin, por në fund ditës ata kanë një siguri, cila është siguria e tyre? Që çfarëdo që ndodh në Shqipëri, ata në fund të ditës janë tek vendi i tyre, ku nuk kanë probleme më shumë me ligjin, me pronat, me hipotekën, me qarkullimin, me ajrin, me furnizimin me dritë, me furnizimin me ujë, me gjithçka tjetër, me rrogat, me taksat e kështu me radhë. Pra, gjithë këto ata i kanë të zgjidhura si probleme, kështu që ata e ndjejnë veten të sigurt. Është kjo siguri në fund ditës që nuk i kthen ata në Shqipëri, se po të ishte e kundërta, do të shkollu shqiptarët nga emigrimi. Është edhe kjo siguri që prison Ramën, se nuk i blen dot, domethënë siç i thotë. E thash pra pak më përpara, brezën e dytë dhe brezën e tretë sidomos, janë njerëz më të lirë, të edukuar ndryshe, të rritur në një vend tjetër, të çliruar ekonomikisht, të pavarur, dhe këta janë ajo e panjohura e madhe e cila praktikisht frikson jo vetëm Ramën, por gjithë liderët politik në Shqipëri. Unë mendoj që diaspora në fund të ditës ka një debat në fakt e rion që duhet nënvizuar, ndoshta dikush edhe mund të anashkaloj fare, po përse duhet votojnë Shqipëri një njerëz i cili nuk jeton në Shqipëri? Po, faktikisht është një debat. Edhe ky është një debat i cili duhet marrë parasysh. Pra, duke thënë këtë, kam parasysh që duhet gjetur një formulë ose duhet gjetur një mënyrë se si duhet jetë përfaqësuar diaspora në Shqipëri. Pra në qoftë se neve kemi gjithë të afërmit tanë. A është e drejtë ajo që propozoi zoti Rama që në lista do ketë nga një përfaqësues të diasporës për çdo qark? Ky mund të jetë një model zgjidhje. Problemi është që diaspora duhet të ketë vendin e vet në parlamentin shqiptar, por nuk duhet të përmbysë atë çka ajo nuk e ka në shqetësim të vetë. Sepse do na bënte që ne si vend kontrollohemi nga jashtë, nga jashtë, nuk kontrollohemi. Pra duhet të jetë një formulë që ata ta kenë zërin e tyre për problemet e tyre, po jo për çështjet e shqiptarëve këtu. Pse? Për arsye sepse janë njerëz të cilët praktikisht nuk i lidh në një farë mënyrë pothuajse asgjë. Sidomos brezën e dytë në një rajon i mëvetë. Sidomos brezën e dytë dhe brezën e tretë, të cilët nuk e kanë fare haberin çfarë ndodh në Shqipëri në kuptimin e problematikave që të vuajnë si puna jonë, si puna gimit e jotja apo e imja. Domethënë ata njerëz nuk jetojnë këtu, nuk shkollohen këtu, nuk hasin asnjë problemi, nuk paguajnë taksa këtu, nuk kanë asnjë lloj, domethënë lidhje, le të themi, të drejtë për drejtë. Vin këtu vetëm 15 ditë me pushime, ndoshta edhe ato jo 15 ditë të plota. Nëse flasim për brezën e dytë të tretë tani, kjo është ideja pra. Është që ti voton për një qeveri që merr vendime për ty. Po pra, eksaktësisht kjo është ideja pra, që duhet të votoj
fiks të pra, duhet jetë një formulë që ata të përfaqësohen në mënyrë që të dëgjohet zëri për qeverinë e cila u zgjedh. Ti ja vuan ose ja merr pasojat vendimit që merr ajo qeveri të cilën ti e ke votuar. Po ti voton një qeveri vendimet e cilës ti nuk i ke pasoj. Po, do të them pra, kjo është logjika e gjërave për të cilën ne nuk i kishim luksin për ta zgjidhur për një shkak thjesht se diaspora, domethënë ata kanë qenë kontribut shumë të ndaj për ekonominë shqiptare, remitancat e tyre kanë marrë ekonomi shqiptare, familjarët janë më këtu, vazhdojnë të blenë prona dhe në moment që ato kanë një pronë, kanë kështu, domethënë nuk i përjashton dot nga kjo. Ajo hendeku që kanë ata midis përgjegjësisë për votën dhe realitetit tu është një hendek shumë i madh. Avokati tha që rrit me telefon në dorë. Unë kam gjithë familjen në jashtë, domethënë di që s'rin as duke me telefon në dorë. Asë duke mendu se qaj nuk del kohë të shohin. Qa tha Berisha nga Pengjeria, apo qa tha Rama nga Burgu, në më të nga Selaniku, apo Meta nga Burgu, apo disë, së të në tjetë një për të gjithë. Po edhe sikur, Gimi, e kam idejen që ata të kenë vëndin e tyre, por jo dhe më thënë tjetë bishti me rëndë se si pare, këtu e kësha fjallë. E drejt, Zoti Baqi, dua të nisem nga jo, nuk është është e përgjithë avokatit, por me qenë se ju referuat Zoti Zili si kryeministri i Partisë Socialiste. Rama që shkon dhe po bën fushat në diaspor, a ingres tekën për opozitën që duhet të ketë një element të fuqishëm për të bërë të njëjtën gjë ekuivalente, dhe këtu pastaj hyjnë edhe zërat që qarkullojnë në portale ditët e fundit mes një emri të Josefina Topallit apo të Morali Zotit se kush do jetë koordinatori i diasporës të opozitës. Shumë dhonë, opozita shumë dhonë, duke parë që këtu ne kemi të bëjmë me atë që ka thënë SBA parti shtet. Do të thonë pra raporti i SBA-s dihet është shumë i rëndë, në 2021 kemi parti shtet. Nuk do të thotë që Rama e ka përmirësuar këtë, madje domethënë mund të themi që pushteti në vetin e vet ose në rastin më të mirë të le aty ku je ose të përkeqëson. Pra nuk ka ndodhur ndonjëherë që pushteti të përmirësoj. Dhe e shikojmë ne sa kumbla hajnë pas shpinë ata për nga zoti Rama që tregon që nuk ka përmirësuar, ka përkeqësuar. Kështu që partia shtetë është mund t'jetë thelluar më shumë, dhe opozita duhet kishe shfrytzuar rasin që pak në t'i drejtoj një elektorati, ku do të thoshte disa gjëra, më tënë, lidhu me shqecimin që kanë ata për një shtetë që atje se mendojnë ku janë, atje ku jetojnë, nuk e mendojnë një parti shtetë, nuk e mendojnë kështu, dhe mund të kishin bërë këtët pa një orë, ta kishin në kraun në vetë, janë shumë vonë, për shkak se Berisha është marrë me luftë në brëndshme, në më tënë edhe i ka interesuar forcimin e tij pushtetit, domethënë të bëj për vete gjithë pjesën e opozitës, kështu që është shumë vonë për këtë raportin, por nuk do të le dot më një përgjigje avokatin, se nuk është se e ka shpikur ai, domethënë. Edhe në librat e shenjtë thotë që Zoti nuk ndëshon gjendjen e popullit për sa kohë ai nuk ndëshon vetveten. Kështu që nuk është vetëm faji i Ramës, Berishës apo të tjerë, është edhe faji atyre që do artrokasin, këta lider kur ata nuk i përgjigjen demokracisë, nuk i përgjigjen një leadershipi që respekton mendime ndryshe, që ditë hapet, domethënë dhe të kuptoj kohën e vet politike, ne janë gjitha këto, domethënë dhe kështu që nëse rrin aty dhe kanë këtë garanci për shkak se do artrokiten, domethënë si mund të jemi ne, domethënë okay, për shkakun kur Rama tallet dhe ata e qeshin kur qesh Rama, domethënë dhe do artrokasin. Si mund të jemi dakord për shkakun që nuk e kërkohet llogari një lideri në opozitë se për përgjegjësitë që duhet të mbajë ai për ata që i thot, i premton që do i bëj për 6 muaj, për 3 muaj, do bashkoj këta, do rrezoj këtë, domethënë pra, është përgjegjësi edhe atyre që do të trokasin, nuk është vetëm e liderëve. Edhe prandaj lidhet me këtë pyetje që bëri avokati dhe prandaj është jetë mot që ku ka lindë njerëzimi që e keqja mbahet në këmbë nga ata që heshtin për botë keqës. Dhe duke ngelur tek ajo që tha Agimi që nuk ndryshon gjendja e një populli nëse populli, domethënë nuk ndryshon vetveten, duke parë vetveten le të themi partitë politike që se ndërtojnë domethënë vullnetet e militantëve të votuesve të tyre, në krahun e majtë është oferta Zotit Rama, cila nuk ndryshon. Në krahun e djathtë ka një pikpyetje shumë të madhe, pra çfarë ofertë do japë opozita për zgjedhjet e ardhshme? Nëse oferta do jetë Zoti Berisha dhe Zoti Meta vetëm, të dy me probleme shumë të mëdha me ndërkombëtarët, me drejtësinë, kam përshtypjen që kjo nuk do të gjeje hon tek diaspora. Dhe e treta është spaku, elementi spak. Spaku, domethënë për mua është le të themi edhe pse është thjesht nuk konkuron zgjedhjet. Institucion thjesht nuk konkuron zgjedhjet, po është një aktor politik, aktor dhe faktor politik, domethënë i shumë i rëndësishëm që do ta orientojë votën, do të ketë ndikim përpara zgjedhjeve të pranverës së ardhshme. Që nuk bëhen bashkë ata që ta zhbëjnë spaku. Kush do bëhen bashkë në këtë bes?
Gati janë. Një komision është ngritë në bërëmën. Jo, tjetëri thot tash bëjmë. Duke patur parasysh se edhe Bashkuat Amerikës janë investuar. Sepse këto do dinë sërish tek përgjigja e kryeministrit. Ulën trejes dhe kryeministri thot bëjmë një qeveri teknike dhe i kërkon kusht opozitës të votojnë këtë gjë, sepse habit do duket. Jo, nuk është se habit. Është Lumtë Rama që i dënohen. Në Shqipëri nuk habit më asgjë, por gjithë ato që Dako që ka patur në Shqipëri gjithmonë nuk habit më asgjë për zvërtetës. Thjesht po them që do ishte hiezimi i spak një letësi për vendosjen në lista të të tjerë eksponentëve të rrezikshëm. Se ne themi, jo, ne themi po. Se është dhe lista përgjegjësia që ka secili për kryetar. Po patjetër, a kemi ndurrës ne që thot banda do jetë filanin numër 3, pikërisht bëhet numër 3. Mos e thot Rama që unë dua drejtsinë, kam bërë drejtsinë. Po duash drejtsinë? Nuk pengon hetimin e rastit me Gonigal, nuk pengon hetimin e Beketit. Është një çështje e mbyllur sa për cilën Amerika ka thënë fjalën e vet. Si ku e ka thënë? E ka thënë për atje, jo për këtu. Ti ke tentuar, ti që i thoje kundërshtarit tënd politik mos shajnë anglisht, ti ke shkuar dhe ke bler një nga personat ke korruptuar jo për favor të Shqipërisë. Se do ishte gjysma të keqes. E ke korruptuar në favorin tënd personal për të hapur një dosje kundërshtarit politik që kishte pasojë në Shqipëri. Pra, kjo është, domethënë, do të mjaftonte rasti Beketi që e ke humbur në arbitrazh. Do të mjaftonte çështja e investitorëve strategjik, cilën ti po vazhdon të mbrosh mandatin e Xhaçës duke shpërfillur gjykatën kushtetuese. Ti që si institucionet tua gjysma e dokumentave nuk i shkonin komisionin inceratorë në parlament që e ke detyrim kushtetues. Pra, ku e marrin garancinë këto? Ky që thotë un kam bërë reformën drejtësi, do të thonë ky që në praktik tregon kret kundën. A ka thënë zoti Domani, kemi dëgjuar ne që thotë dy herë që nuk na bashkëpunojnë institucionet të rëndësishme që kanë detyrë të bëjnë denoncimet, që thotë që një pjesë e mirë e policisë më shumë ka bashkëpunim me krimin se me spakun, që doganat, tatimet dhe këto tjerët nuk çojnë hetimet, kur ne e dimë se çan do, kështu që ajo që thotë zoti Rama poetikisht atje, do të thonë në praktikë është krejtë kundërt. Kjo do thotë që duhet akoma punë për të arritur deri tek standardet që pretendojmë. Zoti Zili, kënaqësi që u kisha në studio.